Në kuadër të 100 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar, një bashkëbisedim i studiuesve me ambasadorin e Britanisë së Madhe u mbajt në Akademin e Shkencave. Ambasadori vërejti objektivin ambasadës në këtë 100 vjetor. Ne duam të përdorim për të rritur reputacionin e Shqipërisë dhe Shqiptarëve në Britani dhe profilin e Britanisë në Shqipëri. Ne duam të frumëzojmë të rinjt për një aktivizm më të madh për t'i dhënë formë të ardhmës së ture përmes krenarisë për të kaluarën. Dhe ne duam të krijojmë partneritete të qëndrueshme që do të kenë në një ndikim pozitiv për të ardhmën. Diplomati theksoi se 100 vjetori i vendosjes së marrëdhënieve mes dy vendeve është një shans unik për t'i forcuar dhe thelluar ato në fushat ekonomike, kulturore e më gjerë, duke t'i kaluar problemet. 100 vjetori është një shans unik për të forcuar dhe të thelluar marrëdhëniet tona. Problemet më të vështira me të cilët përballen dy vendet tona janë çështjet e kombinuara të migracionit të palishëm dhe krimit të organizuar. Është vërtet e trishtueshme që kaq shumë të rinj mendojnë se nuk kanë shpresë për një të ardhme këtu. Në takim morën pjesë akademike politikanë, ndërsa referuan Anti Hoxha e Aurela Anastasi mbi politikat post-Brexit dhe ndikimin e Britanisë për mbrojtjen e të drejtave të njeriut.